Sot nuk është dita për të shtypur. Do më thënë, sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. E dashur Blerina. Urdhëra. Ti ke parasysh shprehjen e vjetër shqiptare që është dhe botërore, kusht të rreth të do. Po, këtë e paske parasysh. Pa të tjetrën. e tregoj me gisht. Po. E kam. Pra të treguarit me gisht është një, pra vetëm kjo frazë i thotë të gjitha brenda. Mm-hmm. Pra po u tregove me gisht, në kupton një sër problematikash që ti po të identifikojnë, po të ndaj nga të tjerët, mm-hmm. pra ti ke bërë diçka për cilën po merre me ty, shoqëria ka vëmendje të ty etj. Jo të gjithë do donin të tregoheshin me gisht. Mm-hmm. Por ama të gjithë vdesin të tregojnë vetë me gisht. Pa. Dorim të gishti. Është një frazë e bukur që tash i po kujtohem. Do thotë kur gjithë po tregove me gisht hënën, budallaj shef gishtin. Ëh. Por nuk do ndalim të shumë gjatë të gishti. Do ndalim të kfeçka elefantit. Nuk e di pse ne gjithmonë kur duam të krahasohemi, në përgjithësi është kjo ideja që ne ngjajmë shumë majmunit. Majmuni ndoshta ngjan shumë neve. Por njëri tjetrin i themi ikmo do para krahasoj me derrin, me qenin, me kudiun, me lloj-lloj kafshësh, me gomarin. Kur me më të ngjashmin ton me sa duket. Po më zgjuarin që na ngjan edhe ne nga zgjuarësia që është elefanti, sepse elefanti është vetëm kafshë në botë që tregon me gisht. Ua, vërtet e kemë. Me feçk. Por nëse ne mund të mendojmë feçkën që është pak a shumë si një punë gishti. Jo tamam. Jam e sigurt që kushdo që është duke dëgjuar tani do ta bënte ndryshe këtë paralelizmin, po hajmë. Elefanti tregon me gisht. Pra është e vetmja ose të paktën është nga gjithë kafshët që janë studiuar, është ose nga të paktat ose e vetmja që arrin të tregojë objektet. Pra janë dy elefantë me njëri tjetrin. Thot më e pak ata aty. Po. Shkoma me çik telekomandën i thot elefanti të vogël. Dhe më duk diçka shumë e bukur sepse gjithmonë kam dashur të po si e kanë zbuluar. Po kisha mundësi të zgjidhe në një tjetër se çfarë do isha, do doja të isha elefant. Edhe pse të grin këta të vjedhin, do të vrasin për të të marrë dhëmbët. Ama do doje të tregojnë me vetë. Ta poshtër. Apo me gisht. Kështu që është gjë shumë e bukur që ngjajemi me elefantin sepse ideja që të ngjajmë me njerëzit e tjerë më duket e tmerrshme, por elefanti më duket shumë më fisnik se sa njerëzit.